për të hyrë në jetën dhe çlirimin e vërtetë. Por sa më e madhe të jetë errësira, aq më shumë duhet drita. Në këtë ditë të shenjtë, të gjithë jemi të ftuar të marrim pjesë në këtë gëzim, sepse vetëm duke përjetuar në jetën tonë dritën çliruese të ngjalljes, qenia jonë mund të transformohet e të arrijë dimensionin e saj të plotë. Ne kemi sigurinë se dashuria e tij është më e fortë se urrejtja, jeta në të më e fortë se vdekja, dhe se shpresa jonë në Krishtin është më e fortë se dëshpërimi. Ai është shpresa jonë. Dhe ata që shpresojnë te Zoti, thotë profeti Isaia, do të ripërtërijnë forcën e tyre. Ata do të fluturojnë mbi krahë si shqiponja, do të vrapojnë e nuk do të lodhen, do të ecin dhe nuk do të ligështohen. Nëse do të ndizet drita e ngjalljes në jetën tonë, atëherë dhe marrëdhëniet ndër njerëzit do të ndriçohen. Ne jemi krijuar si qenie komunitare dhe jemi thirrur të jetojmë në bashkësi me njëri-tjetrin e ta ndihmojmë njëri-tjetrin, duke ruajtur dinjitetin e çdo personi njerëzor, sidomos të njerëzve në nevojë dhe në vështirësi. Sakrificat, ashtu si mjekimi, nuk janë të lehta, por janë të domosdoshme për shërimin tonë shpirtëror. Sepse nëse nuk do të përjetojmë dhimbjen e kryqit, nuk do ta përjetojmë as gëzimin, jetën dhe dritën e ngjalljes. Të dashur vëllezër dhe motra, gjatë Pashkëve ne këndojmë. Vraponi dhe i shpallni botës se si u ngjall Zoti, duke shkatërruar vdekjen. Ai është biri i Perëndisë, shpëtimtari i racës njerëzore. Ndoshta sot më shumë se kurrë, bota jonë ka nevojë për mesazhin e Pashkës, sepse ngjallja nuk është thjesht një ngjarje e kaluar, por një përvojë e vazhdueshme për çdo kohë, për çdo brez e për çdo njeri, e cila jep shpresë, dritë dhe gëzim në jetën tonë dhe nuk na lejon të mbytemi në vdekjen e hidhërimit. Pavarësisht se sa të vështira mund të jenë problemet tona, Ngjallja e Krishtit na premton një të ardhme krejtësisht të ndryshme. Ngjallja e Krishtit nuk është një ngjarje dhe një kremtim që ka të bëjë vetëm me atë, por edhe me ne, sepse ai na bëri pjesëtarë të ngjalljes së tij nëpërmjet plotësisë së natyrës së tij njerëzore. Ngjallja e tij prek dhe transformon të gjithë njerëzit, duke i dhënë ekzistencës së njeriut një jetë të re e duke u bërë tregues i plotësimit përfundimtar të natyrës sonë njerëzore. Ai që u ngjall sot, shkruan Shën Grigor Teologu, do të më përtërijë në shpirt e do të më veshë me njeriun e ri.